shokë të shipgaming.com e boni video këto online. Këto e kam edhe shukin e Kosova Gaming TV. Edhe tash veç kena me fillu fillemisht, veç kam e o tregu pa garosh në tem. Edhe kere që i kam. Edhe kena me zgjedh na i kar me dojnë. Këni shok mirë sërët në Game Cost TV, unë e Meci, jëmë të lujtë me Lisin, ma herët lujtëm Black Ops, tashin atë lujtë GTA, kësi me... Qka jënë këto rampa, asë tanë të kësi me... I kena qitë me motora? Me bicikula me motora? Po jo, mërë qëfarë me bicikle motor? Ku po do me këtë cytë i tanë atë këtë me bu me... Ku, jeni shok, Kosova Gaming TV, unë jëmë shuki, sot jena këtu me Call of Duty Modern Warfare, ku shkun ata dytë që pot në episodin e kalun Nanije në akone kina shliru atë venin, Nanije në kina rëzu kjeti kina mor apet që pot hebrin e kina mor, dokumentat i kina mor ta shpi Anijes. Ajde me bocin KUHU, ditën e mirë, pleko, mos arra dy u burta blej. Ku jeni dosta mirë se vini në Ndrit Mams TV. Unë jam Ndrit, ti jena të lujt GTA 5. Po, e ku morë një mëdës shumë të fort GTA 5 Hulk. Si rëtë mëdë si peshtinil vetë, jom Hulku. Edhe që kena me bo sëtë? Sëtë kena me... Shka...